jam përgjegjës për veprimet e fëmijëve të mi. Raport me ligjin dhe pushtetin e babait tyre. Doli se Argita Berisha kishte zbatuar ligjin dhe vetëm ligjin dhe s'kishte fitur kur 100 darkë të vetme në tendra, prokurime, prona publike, asnjë gjë të tillë. Doli se nga fitimet e veta, të cilat ajo me aftësit si punojës e organizatës komeve të bashkuara në Kosovë, në gjykatë, në prokurori, si avokate, por dhe si akademike, profesor universiteti, duke deklaruar çdo gjë, ka deklaruar në ILDKP edhe pagesa që ka bërë për tjatin e vetë. Ka deklaruar se ka paguës tjatit dhe nënës vetë njëherë pushimet që kemi kaluës bashkë me dhamërin dhe me antarë tjertë familjes. Ka deklaruar se ka paguar shpenzime shtetësore. E vërteta është që ajo administron konton time bankare, por ka marrë nga konto e saj, ndonë se porosin e ka pas nëshe, por ama e ka deklaruar. Vajza ime u sankcionuar me 19 maj nga Antoni Blinken, zbashku me bashkëshorten time, Liri Berishën dhe djalin tim. Pas një fakt, pas një dëshmi, pas një dokument. Më vjen mirë se shqiptarë sot parë, se cilët janë faktet, cilët janë dokumentat, e atyre që akuzuan Sali Berishën për korupcion mbi baza korruptive, mbi bazën e lobimit korruptiv të Edi Rams dhe George Sorosit të McGonigalit. Qa rezulton? Pas kësaj padije, ne vendosëm të ndjekim rrugën e proceseve gjyqësore dhe jo të lobim. Dy rrugë kishim, ose lobim, ose procese gjyqësore. Ne zgjodhëm të dytë. Janë bërë shpenzime në të procese të cilat janë borgjet familjes, i ka paguar Argita Maltezi, në dy ose tre raste i ka paguar jam arbër Maltezi, por jam disbursuar fillmrapa nga Argita Maltezi, shumat të cilat do ndahen midis 4 vetëve. Dhe kjo është deklaruar në ligjë, për ata që kanë ligjë, ata që i besojnë maliqit, ata pasaj këte e shpallin paliqme. A mund të ndodhë një gjëtë tjilë?